Si kemi ngatru prioritetet. Si shoqëni me nevojë të jashtëzakonshme mu dok edhe mu pa prej tjerëve, po jemi fokusu në vlerat e statusit financiar për përfaqësimin e një individi. Unë mendoj si këtu kemi qalu vërtet, nuk mendoj si është në rregull. Njëndër ato çfarë të neve vlerësohen edhe çfarë njerëzit e kanë me domosdoshmëri edhe e kanë fokus të kenë standard të lartë jetesës. Secili padyshim e kemi të nevojshëm standardin e lartë jetesës, e duam, po jo në mënyrë patologjike, jo duke ngatru prioritetet, duke humbur vlera tjera, mendoj se jemi materializu në mënyrë të tejskajshme, edhe duke pas parasysh këtë materializimin si përfaqës, duke jep rëndësi, kemi humbur kogja shumë nga ato çfarë vërtet na përfaqësojnë qenien tonë, cilat janë një komunikimi mirë njëri me tjetrin, dashnia, me shiju ato çfarë e ki, por neve në përgjithësi, sidomos trit mu vjen shumë keq, ambicjet e tyre janë gjatë gjithë kohës të jetojnë në një luks si ku i shohin në një jetë jo reale në Instagram, e në fakt ai luksi nuk mendoj si ka me përmbush një individ, nëse nuk është në balans bashkë me ato çfarë është brenda individi. A është në fakt se na shohim gjenerata shumë treja që kanë qëtë luksin, është a gjenerata, po thëmë gjenerata jusena, së është që kemi nëjë farë, po nuk e kam përjetu këtë mënyrë të jetesës. Qësh ka ndru koha, që ka ardhë puna që tash këta trit, me shiju një luks tjetër në krasi me që ka qenë luks para 10 vjetëve në Kosovë. Normal, pëse kjo është me avancimin e teknologjisë. Po punohet për ima që ka që shumë apret jo bo ma dërshlirë që me i siguru të mirat për fëmijët e tyre. Jo, mendoj si po ngatruan prioritetet. Apo kupton, mendoj si ka shumë individ, si të pak të një, si vozisin një makinë 60.000 euro, po nuk ka një banes dhe vetën. Për shkak se për ta është shumë e rëndësishme paraqitja nga të tjerët. Ose për shembull, ta zëm nuk janë hargjimet ose luksi është maj tepruar se sa vërtet ajo çfarë individi ka përfiton, kështu që mendoj kjo është problemi. Përndryshe, padyshim se cili e do luksin, nuk është e nevojshme me shpërfaqe dhe me promovu gjatë gjithë kohës edhe ju mediat luksin e tepërt, sidomos tek të rit, për shkak se po i fokusohet shumë vlerës së luksit edhe postohet vërtet natyra dhe vlera tjera, si që janë arsimimi edhe plot vlera tjera.